Dhoma e tregtisë dhe industrisë në Durrës po i nënshtrohet një procesi zgjedhor, në përfundim të cilit do të dalin organet drejtuese të saj. Brisida Hoxha, sekretare për këtë institucioni, na sqaron më tej. Në zbatim të ligjit për dhomat të tregtisë dhe industrisë Durrës dhe udhëzimit të Ministrisë së Ekonomisë dhe Financave, sot organizohen zgjedhjet e reja për organet drejtuese të dhomës, për asamblenë e dhomës, për kryesinë e dhomës, për kryetarin, për komisionin e auditimit dhe për përfaqësuesin në bashkimin e dhomave. 8 ditë ka qenë numri i kandidaturave të paraqitura kundrejt 35 anëtarëve që do të përfaqësojnë asamblenë e dhomës së tregtisë dhe industrisë në Durrës për vitin 2019. 350 anëtarë janë bërë pjesë e këtij procesi zgjedhor, të ndarë sipas 4 grupeve të aktivitetit, konkretisht prodhim, tregti, ndërtim dhe shërbime. Kjo është faza e parë, e cila do të vijojë në datën 10 maj, ku do të zgjidhet kryesia e re dhe kryetari i saj. Në datë 10 zhvillohet në orën 1 ke Hotel Argji, zhvillohen faza e dytë, raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetarin, kryesin, komisionin e auditimit dhe përfaqësuesit në bashkimin e dhomave. Në procesin zgjedhor kanë marrë pjesë anëtarët të cilët kanë derdhur kontributin vjetor për vitin 2018, si dhe ata që janë regjistruar për herë të parë pranë këtij institucioni deri në datën 3 maj 2019.